Kemi pasur dy vatra zjarri paralele, një një Himar dhe një vatrë këtu në Llogara. Fatmirësisht, vatrën e zjarrit në Llogara kemi mbyllur për një kohë shumë shpejt, pasi vëmë në vise gjithë strukturat disbatuese, helikopterin dhe rreth 40 forca zjarr fikse, policia shtetit në krye të detyrës si gjithmonë. Dhe më pas jemi zhvendosur këtu në qafë në Llogaras, ku po punojmë për eliminimin e vatrës zjarrit, të cilën era po e favorizon shumë. Rrezikon parku kombëtar i Llogaras? Kemi gjithçka nën kontroll, kemi rreth 40 forca zjarfikse dhe 4 automjete zjarfikse që përpunojnë gjatë gjithë kohës. Na e mbashkuar policia, shtetit, emergjencat civile, jemi të gjithë të angazhuar për ta përmbyllur me sukses këtë vatrë zjarri, edhe pse era po bën të sajën. Mendoj që do ta vëmë në kontroll shumë shpejt. Në këtë moment e vazhdon të dëhyhet nga zjarfikësi duke qenë terreni i vështirë. Ju jeni vetë dyshmitar që zjarfiksit pa tjetër janë në gjdo hap, në gjdo ko për të shuar vatën e zjarit. Dhe gjerasin që të bëjmë dhe një apel të gjithë qytetarve, të gjithë piromanëve, vatrat e zjarit pa tjetër që kanë dorën e njeriut dhe ashtu si dhe ministri e ka përmendur në gjdo ditë, që nuk do ketë asnjë lloj tolerimi dhe të gjithë autorët do të vijnë përpara ligjit ashtu siç dhe janë vendosur deri tani. Hetohet kjo zjarmënie sot? Patjetër po hetohet dhe policia e shtetit është duke gjurmuar autorët e zjarmënies dhe besoj që së shpejti do të jenë përpara ligjit ku dhe do të jetë shumë i ashpër. Kodi penal ka përcaktuar zjarmënia e qëndrueshme është një vepër penale dhe ne nuk do të ndalemi bashkë me policinë e shtetit që këto zjarrvënës të japin llogari për këtë që po katastrofë natyrore që po bëhet.